Zgjedhjet për president përfunduan ndërsa Covid vazhdon. Këto dy çështje vazhdojnë të ndajnë shoqërinë amerikane. Hey Eddie, how you doing? Familja e Kevin McMullenit nuk komunikon shumë me të që nga viti 2016, kur ai votoi për kandidatën demokrate për presidente Hillary Clinton. Edhe kur flasin, zakonisht bisedat përfundojnë me grindje. I lindur në Pensilvani, zoti McMullen u zhvendos në qytetin e New Yorkut para 14 vitesh. Tani ai kthehet rrallë në shtëpi për të vizituar familjen. Нет, я не только CNN смотрю. Подожди, hold on. Любов Борот dhe vlla i saj Jakov erdhën në SBA nga Rusia para më shumë se 4 dekadash. Në atë kohë Jimmy Carter ishte president. Ata votuan për Ronald Reaganin dhe pastaj një kandidat tjetër republikan. Por pas George W. Bush, Любов Борот votoi për demokratët. Për këtë arsye, marrëdhëniet e saj me familjen janë tensionuar. Unë nuk flas me motrën time, nuk flas as me një mik pas 25 vitesh miqësi, është e dhimbshme. Polarizimi në rritje në SBA nuk është fenomen i ri, por rrjetet sociale duke se po përketsojnë konfliktet dhe shkatrojnë miqësitë. Unë personalisht largoj njerëz nga lista e miqve në rrjetet sociale që nga viti 2008-2016 e edhe këtë vit. Siu Shef është autore e librit Kombi i Turpit, epidemia globale e urrejtjes online. Ajo thotë se kur nuk arrini të pajtoheni me një temë, gjëja më e mirë është të mos i shikoni postimet e personit në rrjetin tuaj social. Urrejtja dhe përçarja nuk janë të shëndetshme për askënd. Sipas një studimi nga Instituti i Ulumtimeve Publike Fetare, ata që mbështesin demokratët largohen 3 herë më shumë nga lista e miqve njerëz me qëndrime të kundërta. Ndërsa 80% e votuesve pranojnë se nuk kanë miq të afërt që votojnë për partinë rivale. Edhe faqet e lidhjeve të dashurisë janë politizuar, njofton instituti. Mbi 84% e përdoruesve thonë se nuk duan të dalin në takim me një person që ka pikpamje të kundërta politike. Ndërsa Kevin McMullen ka mbyllur llogarinë e tij në Facebook vite përpara, pasi thotë se është lodhur nga përsharjet. Përkundër të gjithave, ai shpreson që marrëdhënia me familjen e tij të përmirësohet sepse, thot ai, pavarësisht se kush drejton shtetin, familja nuk ndryshon kurrë.